Tragjike në Librazhdit, bie nga shkallët e ndërtesës, humb jetën rrugës për në spital. Një person ka humbur jetën tragjikisht në mbrëmjen e sotme në qytetin e Librazhdit. Qytetari, emri të cilit nuk bëhet i ditur, është rrëzuar nga shkallët e një objekti privat pranë qendrës së këtij qyteti. Në vend ngjarje ka mbritur me njëherë ambulanca. I plagosuri është dërguar fillimisht në qytetin, në spitalin e qytetit, më pas është nisur drejt spitalit të Elbasanit. Fatkeqësisht ai mësohet se ka humbur jetën rrugës. Policia ka nisur hetime. Dëshmitarët në vendin e ngjarjes kanë treguar se personi ka qenë duke zbritur shkallët, kur edhe shrëzuar aksidentalisht.